keqardhje, deshme me mbyll me fitore, pasi besoj që mas tan kampionati që kena bërë meritoshim me mbyll me fitore, meritoshim edhe me mbyll në vend parë. Edhe për këto tifos që kanë ardhur sot, kanë ardhur punë e tyre, kanë ardhur sot me një ekipin, jo vetëm sot, po gjatë gjithë vitit kanë qenë afër nesh, edhe xherosi me falenderus në veçantë i vllazit Ultras, por edhe çdo tifos shkodron që na ka njëk. Deshme me mbyll me një fitore përballë tifozëve tonë, por nuk e arritme edhe për këtë na vjen keq, edhe i kërkojmë ndjes çdo qytetar, çdo tifoz i shkodron. Po ishte e bukur nga dion. Besoj që e kena dominuar neshin 60 minuta deri në momentin e shënimit golit. Sidomos pjesën e parë, por edhe lojtarët kur u futën dhoma zhveshjeve, panën e kuptuan se si është rezultati i neshit tjetër, edhe sa do nuk e ke motivin e duhur me një me bë diçka bukur, diçka që me i kënaq gjithë. E vërtet askush nuk e priste, edhe thash xherosi me i kërku falje çdo qytetar, çdo tifozit, por besoj që presioni i madh jo prej drejtuesve, jo prej qytetarëve, jo prej tifozëve, presioni i madh pesha e fanerës që Vllaznia ka, presioni që me arrit dëshira me çdo kush me arrit fitimin e atij trofeut. Na ka bëme që du jo vetëm këtë vit, por edhe vitin tjetër, edhe para 2 vjetëve, edhe besoj që kjo duhet me kanë pika kryesore që duhet mu analizu edhe duhet me u marrë në shqyrtim për vitin e ardhshëm, kur çdo të qoftë. Unë personalisht marrëm kontrata sot dhe nuk e di, do t'ulem me fol poshtë edhe personit edhe një pjesë të lojtarëve. Pjesës tjetër që nuk e marrën, besoj që do të vazhdojnë në vllaznin, por nuk e di. Thash që sot marrëm kontrata, por nuk mund të flas si pjesëtar i stafit, sepse duhet më ul me fol me drejtuesat, por edhe si një ish-antar i stafit ose si një pjesëtar i stafit për sezonin e ardhshëm, duke qenë që objektivi më i afërt për momentin është Europa, besoj që Vllaznia duhet me luftu me kalu jo vetëm raundën e parë e dytë, po pse jo të shkojnë te i tretit dhe të synojnë edhe grupet. Për mendimin tim ka një sezon pozitiv, e mbyll në vend parë. Thash na ka i kampionati për 2 neshje, sepse këtë sot nuk po e quajnë thojza, sepse neshja parë e dytë ishin ato që kishin rëndësi. Sot nuk u varma prej kamve prej nesh, por personalisht ka një sezon shumë pozitiv, e kam shiu shumë, jam kënaq me gjithë djem, me gjithë stafin, me tifozët, me qytetin, me gjithë, ka kanë sezon i mrekullueshëm, çështja mitort ishte titulli kampion, edhe vjen shumë keq që nuk e arrit, me vjen shumë keq, një eksperiencë më shumë ashtë për mua, por thash synimi është me dal Vllaznia kampion, me as janë këtu nuk jena për synime vetjake ose për synime karrierë. Boshtin duhet me rujt, edhe unë jam i këtij mendimit që boshtin kryesor duhet me rujt, duhen disa afrime, duhen edhe disa lëvizje po në hyrje edhe ndalje, pasi thash duhet një motiv, duhet një diçka më shumë për me na quajtur drejt titullit kampion, sepse po i vim shumë afër, po hapi fundit është ai që po na mund.